dhe rinë bajnë veshin, goditja ka lidhe me Sky, me komunikimet e tyre që kanë bërë qoftë edhe në Enkro. Duan informacion. Dhe duan informacion gjithkohën, kanë ende njerëz të blerë në administratë, në polici dhe në gjithë të vendet e tjera për të kuptuar çfarë po ndodh. Dhe oferta e tyre është rritur shumë për ta nxjerrë të pavlefshme të dyja këto që po shqyrtohen gjykat. Oferta është shumë e madhe sot që flasim. Po, luftë e madhe për ta nxjerrë. Dhe nga ana tjetër, janë disa, sidomos në metropolet e mëdha përfshirë dhe Tiranën, janë disa grupe që kanë qenë shumë të fuqishme kriminale, por që janë nën radar, kanë filluar punët e tyre të biznesit dhe janë larguar shumë këtyre gjërave sepse kanë parë që mund të rrezikojnë shumë. Dhe tani nuk i nje më nëse janë kriminal apo janë biznesmen. Edhe ti mendon që deri në shkurt do të kemi operacione apo hetime për politikën? Tani, ajo që flasin ne tani e ecën paralelisht me një masë që po ndërmerr SPAK-u, e cila ka filluar task forca për të mbyllur gjithë rubinetet e mbështetjes kriminale për fushatën zgjedhore. E kjo task force do funksionojë sipas një sistemi jo shqiptar, FBI amerikane. Janë aty ekspert, dhe njëri për tyre ishte së bashkën me të ngarkuar me punë, po japin një asistencë për ngritjen e kësaj task force dhe për metodologjinë që do përdore. Që metodologji që është hera parë që do ta shikojmë. Që sjeron Trumpi dhe kamala. Që po ecën, bashkë me kërkesën për shtimin e 40 agentëve të rinj, faletuzve të rinj të BKH-s, që do të jenë forcë operacionale. Dhe do të jenë funksional për këto zgjedhje. Po do të jenë forcë operacionale, sigurisht do kalojnë në disa filtra e kështu me radhë, po do të jenë për këtë punë kryesisht, dhe për gjëra tjera, pavarësisht kësaj. Nga ana tjetër, ne shikojmë që ka rreth një vit e gjysëm, pothuajse dy vjet, ne nuk kemi kap asnjë ngarkesë të madhe kokainë në Shqipëri. Po pra si shpjegohet? Ndërkohë që raportet e Departamentit të Shtetit, që flasin për drograt, raportet e UNDOC-ut, Kombeve të Bashkuara, raportet e disa vendeve partnere tona thonë që Shqipëria është një nga portat kryesore që furnizon Evropën me kokainë dhe heroinë. Ose është vend tranzit shumë i fuqishëm. Tani çfarë po ndodh? Ne po ndodh që shikojmë edhe në disa oficina që shkoi unë që nga njëherë shikoi kontrolloi makinën, më thon, "Profesor, po heqin airbag-et dhe po i lën bosh që të fushën mallin." Më kupton deri këtu, makina luksose, po heqin airbag-et dhe po i lën bosh atë pjesë për të për ta pasur si vend për të fshehur në këto trafikimet e vogla që quhen të sasive të vogla në drejtim të Evropës. Dhe më ka ndodhur shpesh që shikoj edhe në kufit, sidomos mbas malit zi, Kroaci etj etj, që i bëjnë fije makinat me targa Shqipërie. Aty i nxjerrin më njan dhe i bëjnë fije sepse i din këto truke, i din që tani nuk kalojnë me ngarkesa të mëdha me furgon nga dy sepse rrezikohet. Po i ndajnë sasi më të vogla. Po i ndajnë sasi më të vogla, qoftë edhe 10 kg, 15 kg, 20 kg dhe hajde po i çojmë ande. Ky është problem shumë i madh sepse droga është ajo që financon zgjedhjet. Patjetër, droga është fitimi kryesor. Kush është fitimi kryesor tjetër? Askush. Vetëm droga. Dhe droga vjen sigurisht nga krimi organizuar, ku policia e shtetit mbyll njërin sy dhe thotë vazhdoni ju dhe pastaj jemi bashkë këtu për të njëjtin qëllim. Dhe kjo duhet dhe SPAK-u këto i kanë në monitorim të vazhdueshëm, sepse di që ka dhe një goditje të madhe edhe për Sky edhe Enkros, të niveleve e përmendi kolega, të niveleve të policisë. Dhe sigurisht që ka të bëjë me një histori të kaluar, por që janë po këta që janë sot në pozita që mund të ndikojnë dhe favorizojnë krimin organizuar. Pra është e lidhur dhe kjo. Me ndryshimin e policisë, me që je këtu, se do të kthehem prapë tek mendimi jot. Ka një bashkëpunim pak më të mirë me SPAK-un dhe policinë. Mbas arrestimit të Metës pam një takim të drejtorit të ri të policisë së shtetit edhe të kreut të SPAK-u. Se çfarë u diskutua aty nuk e morëm vesh. Unë di që ai takim nuk ka, ishte i mirë, ai ishte ai takim nuk ka filluar shumë miqësor. Ka pas debate. Nuk ka filluar patjetër. Nuk ka filluar miqësor, ka mbaruar si i till, miqësor, por nuk ka filluar miqësor. Sepse duhet dini diçka që edhe arrestimin e Metës, zotit Meta, drejtuesi i prokurisë posaçme e mori vesh nga televizori. E pa aty dhe nuk i erdhi mirë fare mënyra se si ishte menaxhuar, absolutisht, patjetër. Dhe për këtë qëllim është hirë drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Tani prapë ka lënë përgjegjësia policisë, po. Po sepse edhe në njoftimin për shtyp që kanë bërë më vonë, mbas se i kanë parë atë, kanë thënë që BKH-ja nuk ka qenë pjesë. Domethënë, patjetër, ajo ka qenë një mënyrë për t'treguar që kjo nuk na pëlqen. Kjo nuk na pëlqen. Është. Dhe nga ana tjetër zoti Prodha i shkollë përgjigje. Dhe i ka thënë që detyra është e jona për të ekzekutuar, nëse ka diçka prokuroria të vi dhe të thotë ajo që përmendëm të dy bashkë me zotin Veçi, të vi të mbikëqyr, të jap standarde, të jap rregullat kryesore dhe unë i zbatoj. Po të hetoj kështu është një rast i vërtetë që dhe pastaj ja ta mbaroi vinë pa topin policisë. Dhe pastaj kanë rënë dakord për mënyrën se si do ekzekutohen
vendime të tjera, që e pritën janë rradh, që ne po i flasim këtu, dhe janë të shpejta, nuk do vënojnë shumë, për eksponent, ju thash, politik, më së shumti janë të Smadës ose të Djathës, dhe me këtë është mbyllur gjithë kjo lloj mosmarrveshje në distancë që pati SPAK-u, BKH-ja me policinë e shtetit. Nga ana ti, zoti Proda, siç më kanë thënë, i është përgjigjur dhe i ka thënë, aty ka pas rezistancë, ne jemi kundër përgjigjur, mbase forma s'ka qenë duhur, duhesh menduar ndryshe se duhesh bërë, po ajo që ndodhi, ndodhi. Hajde ti tani, si prokuror, më thuaj, si s'duhet të ndodhë më.